Jam këtu për të bërë thirrje mbar socialistëve shqiptar. Bashkohuni me këtë revolucion. Idealet tuaja nuk janë vjedhja. Idealet tuaja nuk janë shkretimi i Shqipërisë. Idealet tuaja nuk janë shkatrimi i vendit. Bashkohuni me ne, ta shtojmë Shqipërinë. Revolucioni nuk është i Saliberisë, për është i çdo shqiptari që do Shqipërinë.